Existo në planetin tok një vend i humbur fantastik që quhet Bota e Brendshme. Në këtë bot, luftëtarët elitar luftojnë me shumë guxim ndaj të keqes që mund t'i ndodhë vendit. Por një toksor me emrin Hunter Steel e gjeti këtë bot pasi gjyshi i tij tregoi gjithçka. Pasi ky djalosh hyri në botën e brendshme, ai si fillim gjeti partnerin luftëtar me emrin Shadow, sepse çdo kalorës merimange duhet të gjejë një merimang beteje. Tashmë Hunter i nis një aventurë të re në këtë botë, duke luftuar me miqtë e tij kundër të keqes. Kalorësit e merimangave, çdo të shtunë dhe të diel, do të jetë premier në platformën YouTube Alptunes. Na ndiqni.